Gjendja e sigurisë në Republikën e Maqedonisë nuk është shumë e përshtatshme. Hari Lokvenec, kryetari i Komisionit për mbikëqyrjen e punës së Drejtorisë për Siguri dhe Kundërzbulim nga LSDM-ja, tekson se pas thirrjes së një seance për vëzhgimin e punës së këtyre institucioneve, ka marrë përgjigjen se në Republikën e Maqedonisë ekzistojnë rreziqe dhe se të njëjtat janë duke u vëzhguar dhe ndjekur nga institucionet kompetente. Parlamenti i Republikës së Maqedonisë dhe me këtë edhe qytetarët duhet që të jenë të informuar realisht sakt dhe në kohë për atë nëse me të vërtet ekzistojnë kërcënime për sigurinë e shtetit. Kjo është sidomos me rëndësi pas spekulimeve dhe shpërndarjes së frikës nga Gjorgji Ivanov, deklaroi në preskonferencën e sot me Hari Lokvenec, kryetari i Komisionit Parlamentar për mbikëqyrjen e punës së Drejtorisë për Siguri dhe Kundërzbulim dhe Agjencisë për Siguri. Për këtë arsye sot e kam thirrur një mbledhje të Komisionit për mbikëqyrjen e punës së Drejtorisë për Siguri dhe Kundërzbulim në suaza të realizimit të kompetencave të Komisionit për kontrollin e punës së këtyre dy institucioneve. Seanca është caktuar me iniciativën e deputetëve të opozitës dhe me qëllim që institucionet kompetente të japin përgjigje nëse ekzistojnë rreziqe dhe kërcënime për sigurinë e qytetarëve dhe rëndin juridik në Republikën e Maqedonisë. Nëse me të vërtetë qeveria ka kontroll mbi sigurinë ose vetë ajo është shkaktari i rreziqeve të shumta, persona drejtues kompetent të këtyre dy institucioneve shprehën besimin se të gjitha kërcënimet po ndiqen, por nga ana jon u tregua se nuk është e nevojshme vetëm që të ndiqen aktivitetet dhe rreziqet, por edhe duhet të ndërmarrë masa më intenzive për pengimin ose neutralizimin e rreziqeve të mundshme, deklaroi Lokvenec. Pas ndryshimeve demokratike, paralajmëroi ai qeveria e re, qeveria e përgjithshme e LSDM-s, në mënyrë më transparente do t'i informoj qytetarët për rreziqet dhe do t'a garantoj sigurinë të gjithë qytetarëve.